Por asrritja e përgjithshme tensionit këtu në vend, u shqyer 24 orë 24 me cinizëm ekstrem nga një pjesë e medias, e cila nuk u mjaftua me pasqyrimin e protestës qytetare, por bë llogoria e hedhjes një helmi pabesisht çoroditës për qytetarët, pronar medias zhytur në pazare borxhe, cilët kanë humbur shtigjet dhe privilegjet e tyre deri djeshme, apo të tjerë, ca me qëllim e ca nga padia, që janë turur t'i hedhin benzinë, zjarret të imagjinatës suaj, duke nxjerrë nga goja gjithfarë monstruozitetesh dhe absurditetesh. Ta mbyllim. Un jam Armiri, kjo është Ora News dhe ne jemi krenar që punojmë në këtë televizion dhe në këtë emision. Për një gjë sot është nga ato ditë që ne ndjehemi vërtet krenar, aty ku e ndjen që kur të lënë të punosh, të lënë të punosh dhe ju do të shihni vërtet një nga ato gjëra që besoj do të na uroni, por para së gjithash. Por ne do të përgjigjemi me kushtet tona fuqishme. Ta mbyllim. Zonja Zotërimi Brëma, sonde në fakt kam zotën Gen Strazemiri. Me krushtet tona fuqishme! Çdo javë, çdo të njëjtë. Ta mbyllim. Të nderuar televizionistë Mir Brëma, më së erdhi në skandë në proces, do të flasim sonde së bashku. Do të përgjigjemi me krushtet tona fuqishme! Ta mbyllim. Përshëndetje zonja dhe zotrinj, jemi sërish të bashkë në emisionin Ora Zero në UTV News. Jam në studio me avokatin Altin Goxhej. Me kushtet tona fuqishme. Ta mbyllim. Mirë, vazhdojmë me programin në pjesën e fundit, sikundër edhe anonçova me katër zonjat nderuara. Urbanika do tjetë nga e Marta në të premte në ekranin e televizionit A Një Report. Ta mbyllim. Mi mbroma, mirë se vini sonte në emisionin Urbanika. Me krushtet tona! Ta mbyllim. U miqë, unë jam Eva Edrizlari, përshëndet të gjithë auditorin, ata që përbëjmë publikun tonë të sakoshmë, por edhe ata që në ndjekin në këto momente spontanisht. Ta mbyllim. Përshëndetje. Kam të ftuar tani në fakt me krushtet tona. Ta mbyllim. Përshëndetje të nderuar miq të televizionit publik shqiptar, mirë se erdhët në programin Drejt për Drejt. Me krushtet tona. Ta mbyllim. Përshëndetje të nderuar teleshikues të UTV News. Këtë pasdite do të flasim për një shqetësim që i takon gati 80% të qytetarëve shqiptar. Me krushtet tona. Ta mbyllim. Nderuar miq, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në këtë transmetim televizionin Planet në emisionin e përjavshëm Forum. Me krushtet tona. Ta mbyllim. Shikues të nderuar, përshëndetje dhe mirë se vini në UTV News. Kjo është intervista e fundit për këtë javë, por sigurisht jo më pak e rëndësishmja. Të ftuar në studio kam zonjën Ajtanga Lubonja, gazetare, ish e përsekutuar politike. Me krushtet tona. Sot në mbrëmje, ora 20:45, duel në Radio Televizionin Shqiptar. Ta mbyllim. Të nderuar teleshikues, mirë mbrëma, mirë se vini në duel. Ta mbyllim. Ne takojmë sërish së bashku në pjesën e dytë të Mirë se vjen, gjithnjë në frekuencat e Radio Tiranës dhe në ekranin e televizionit shqiptar. Me krushtet tona. Ta mbyllim. Mirëmbrëma edhe njëherë këtu nga studio e emisionit Ora Kultur. Ashtu siç edhe u bëra me dijen atë lidhje të drejtpërdrejtë me emisionin Alarm. Me krushtet tona.
Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë të nderuar dëgjues të Radio Albania News. Ta mbyllim. Sigurisht do ta nisim këtë intervistë me atë të cilën përmbën edhe ngjarjen më kryesore të këtyre ditëve. Ta mbyllim, ta mbyllim, ta mbyllim. Ta mbyllim, ta mbyllim, ta mbyllim. Ta mbyllim. Dhe kjo është arsyeja pse Endri çata Endri. Endri ritmin po thosh. I pëlqeu? Është ritmi shumë i mirë. Endri çata Endri. Endri ritmin po thosh. I pëlqeu? Është ritmi shumë i mirë. Endri çata Endri. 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 Keni parë dëgjoj akoma. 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 Keni parë dëgjoj akoma.